Përshëndetje të dashëmit dhe mikesha, ja kujta ku am përsëri për një mësim të ri të gjuhës italiane. Sot do të rimarrim mësimet për sa i përket parafjalëve. Kemi marrë parafjalën da dhe di. Sot do të njemi me parafjalën con. Dhe në italisht e themi la preposizione con. Ajo do të shohim se si përdoret kur flasim për kompania, shoqëri, kur flasim për kualita, cilësi, dhe kur flasim për mezzo, për mjet, pra si përdor në këto tre raste. Le të fillojmë pa më përko me rastin e parë. Pra, eshi sempre con gli amici? Pra, gjithmonë del me shokët, ose me miqt? Pra, ku flasim për bë një pyetje për sa i përket shoqërisë. Kualita. Per me, un cornetto con la marmelata. Pra, unë do shiroj një cornet me marmelatë. Pra, cilësisë. Si më çfarë do këto korneti, pra tregon cilësinë marmelatën. Mi piacciono le scarpe con i tacchi alti. Pra më pëlqejnë këputët me taka të larta, pra tregon se si i pëlqejnë këputët që të ketë taka të larta. Këtë cilësi, do më thëmë. Mezzo, mjet, pagare con la carta di credito. Pra paguaj me kartën e kreditit, pra mjeti është karta kreditit. Andare con la macchina, pra të ikët në makinë, pra mjeti është makina. Këto ishin disa nga, do më thënë, disa nga mënyra se si mund të përdojmë para fjallën con. Në regull, për gjo pa qarësi ose për ndonjë gjo te për që do në të shtoni, mund të shkuani të komentet dhe do t'i përgjigjem. Në regull, në qofë se ju pëlqeu video, jepini një like, shpërndajeni. Deri të komi në parafjalët e tjera. Mirupafshim.